Tani gjenemi në vendrënien e komandantit të Njësisë Diverzanto Vëzhguese Safet Peci Boletinit dhe të bashkëluftëtarit të tij Ejp Kosumi. Me datën 31 maj 1999. Për të evokuar kujtime nga ajo ditë e kopshme për ushtrinë shqiptare të Kosovës, kam ardhur në vend ngjarje me tre bashkëluftëtarët e komandant Safet Peci dhe Ejp Kosumit, me Ramiz Ajetin, Bajram Veselin dhe Ekrem Gudën. Ramiz, ne më herët kur ishim poshtë në zonën e luftimeve rreth Karullës Serbe, evokuan kujtime për ngjarjet e 26-28 majt 1999 të luftimeve, do më thonë, së bashku me kompaninë e partë komsorisë, krye me komandante e Krem Veselin, pra është fjala për njësinë e ju diverzantë vëzhguese, krye me Safet Pesin, luftimet të cilat i kini bërë së bashku deri me datën 28 maj. Pas 28 majit, do më thonë, kini bërë një tërheqje taktike me urdhër të komandës të operacionit Shigjeta dhe kini lëvizur lartë. Si ka janë zhvilluar ngjarjet pastaj për të ardhur te dita e 31 majit për cilën po bisedojmë tani në këtë moment? A mund të evokuesh kujtime për këtë ngjarje? Po, do të mundona t'i kujtoj ato ditë. Edhe mbas tërheqjes, pra si thatë ju, kemi qëndruar aty deri me 30 maj, po. Maj, edhe gjatë kontaktit që ka pas komandanti Njësie Safet Peci me komandantin e TF2-shit, Fazi Berishën, në ashtu dhonë në urdhni që njësia jonë të lëviz, do me thonë, këtë pjesë, pjesa e përme, do me thonë, sepse pjesë njësitë dhe kompani tjera kanë qenën atje poshtë, e ne kemë pasë për detyrë që të vëzhgojnë edhe të deportojnë sa të jetë mundër në deri afër forcave serbe poshtë që i kemi në këto lagje. Që ishin konë aty afër lagjeve, si që unë ato lagjet e Gorozhupit, te jetë binaj, më te planej. Në lagjet e shosit Gorozhup, dhe më thonë, aty ku janë kanë qenë. Po. Tani, si keni lëvizur ju? Kur keni lëvizur nga pjesë, nga antena? Saksisht ora nuk më duhet, me 31 maj, thonë herët ka qenë, po saksisht ora nuk më dihet. Po, orët e mëngjesit. Kemi lëviz deri... Prej, kemi fillu e te antena, të logistika ku kemi qenë atë natë që kemi kalu natën. Atën po. Prej aty. Pastaj? Edhe pastaj kemi vazhdu, do më thonë, në gjithë këtë pjesën e përme, do më thonë që s'ka pasën njësi tjera, ma në altë që na. Po, njësia ju ka qenë më, këtë si për njësive tjera të cilët kanë qenë në Gorozhup. Njësit kanë qenë pasë krejtë partë, pastaj kësaj në kryet. Po. Ishtë në pozicionit, do më thonë që dojke edhe me angazhim ma te, për duhet të ishte fizikisht ma të përgraditën që ka eshëm me ne njësia jonë. Sa ushtar ishit në njësia ju i tashnë me datën 31 maj? 31 maj, sa më kujtojtë, mu kemi qenë komplet njësia. Komplet njësia ju i? Por e ashtim 2 kanë qenë ndukët ma herë të lëndum, një ose 2. Sajt Zeka dhe... Jo, Sajti... Prebreza. Faruk Prebreza dhe dikush tjetër më dukët se kanë qenë... Kanë qenë me datën 26-27 maj? Po, ata. Do më dhënë, këni qenë komplet të njësia. Ne gjatë gjithë kohës nuk e përmendëm Sevdia, Thaqin. A ka qenë Sevdia ju me juve në atë kohë, apo ka qenë në njësit? Sevdia ka qenë që nga dita parë, kërë kemi marë surmin, ka qenë me skuadrën tonë, ditën e parë, do më thënë surmet e parë me 26-in. Mas ne, pasi tërheqjes, po, aja ka vazhdu pasaj... Me njësit tjera, për mjë dhënë dimën. Njësin tonë, gjithmonë, me njësin tonë. Edhe pastaj, do më thonë me 31-shin, kur kemi fillu këtu, Sevdia ka qenë me ne. A, shto, që ta bërë. Që nga fillimi, që nga mëngjesi, e deri... Deri në momentin këtu... Do më thonë, në basë sa cojnë gjarë, që ndodhë, që e din gjithë... A ju kujtohet tani të fusi mikrofonin, keni lëvizur nga antena dhe keni ardhur deri këtu, në këtë vend ku jemi këtu? Do më thonë, mas pari ka qenë komandanti Safeti, ka qenë në kryet njësisë, gjithmoni pari ka jetë. Gjithmonë duke vëzhgu në njërë të qetë, do më thonë që sikur që imi përgaditun edhe ma herët që atë ushtrime. Dhe keni ardhur dhe këtu ku jemi tani? Dhe këtu kemi ardhur. Na njësia, do më thonë,
pjesëtar të tjerë të njësisë tonë kanë qenë më tepër të, domethënë, distancë dikon 3 deri 4 metra njëri nga tjetri ose 5 metra ushtar, distancë, ushtar, po. Që kemi qenë lëvizje domethënë. Po. Ne ka dhënë urdhën komandantit, domethënë Safeti, që të pushojmë pak, të shtrihemi, ishte ora 11 i ditës. Po. Dhe ai ka ardhur pastaj? Pastaj ai këtu ka ardhur dhe ka hipën për Vëzhguese sepse nuk e dishim saktësisht se ku janë forcat e armikut. Dyshonim se këto afër dikon janë, po saktësisht nuk e dishim se ku. Dhe Safeti? Safeti ka hipën çet lesë, po? Edhe me Vëzhguese. Kjo, sepse edhe mali ka qenë këtu më i vogël, do të thonë ka pas mundësi me vrejtën diçka, me vrejtën atje. Ata ka hipën lesë Safeti, e ka dashur me Vëzhguese, kam qenë në atë moment, kam qenë në mes të njësisë unë. Do të ke qenë pak më mendi. 30 metra ka qenë larg prej po, këtu. Po. Se kemi qenë ushtar domethënë nga 3 e kush ka qenë afër? Ai kujtohet kush ka qenë afër? Bajram, atë kujtohet Ekrem. Nuk kujtohet kush ka qenë afër ti, domethënë në afërsi domethënë ju ku Ekremi. Ju ku keni qenë? Ku na afër këtu? Domethënë bash shumë shumë afër se ai ka qenë këtu vetë, ne kemi qenë dikon 10 metra ndoshta prej Safetit të larguar. Po. Si më thua ka gjosë se kemi qenë këtu dikon 5 vitit, 10 metra në këtë vijë. Vjen poshtë, po, deri poshtë. 3-4 metra në mjetë ushtarë. Po. Dhe ju, dhe ju tani po prisni të urdhrin nga komandanti i cili ka është ngri, është ka hyrë në këtë listë për të parë terrenin se në çfarë drejtimi të lëvizet atje, apo si është? A është kështu apo jo? Po. Dhe pastaj? Sepse të bëhet atë me tek kujtohet në far atë në fjalë fundit. Po, si si ka qenë? Po, po, s'ka problem. Safetit kur Ejupi, se Ejupi kështë e kalu një ditë për parë një situnë, bashkë me Medishalën, edhe u konë shumë entuziast të Ejupi. Po? Shumë, shumë, në më do, nuk ju pretë kësa ma shpet me hi, herën e parë, na, edhe, ma herët këshëm luftu bashkë. Po, pa ishte një si tjetër, pastaj, po? Po, atë ditë nuk ju pretë ke me një situnë, me Safetën, se Safetën e ka po si dollë. A, është. Po, edhe, më kujtuën dhe fjallë fundit, e ka bo një pyytja e Safetit. Safet, a jemi afër a jo, a ku jemi? Po. Edhe më kujtuan atë fjalë të Safetit kur ja ka kthyen, i thoshte se po vetëm e kemi edhe një farë terreni pak më i rrezikshëm me kalu, edhe kemi më rënë ta. Ta. Po, edhe aty ka ndodhur gjithë kjo ngjarje. E Ramiz, pastaj si ka ndodhur kjo ngjarje për cilën e përmendi? Po, sa ka Serami. Do vazhgu sa fjalë. Terreni këtu në këtë listë këtu. Po, ka qenë këtu listë, në listë hip nalt. Po, po. Sa ka qenë duke vazhgu, tash nuk unë nuk e besoj se na kanë vrejtë ose na kanë hetu se ku gjindemi. Po. Se na kanë xhujt dikon prej largës, se kur na granatojshin me te, me tenka e topa, i dëgjojshim edhe zgjat ke domethën deri në 45 sekonda derisa vike granata te na. Sigurisht se dëgjojshim, po. S'kish ke problem. Mir po. Çka un nga përvoja e luftës në Kroaci që e kam, ata nuk na kanë xhujt as me tank, as me topa, po na kanë xhujt me kaçusha dhe ka qenë dikon distancë largë. Largët. Nuk është dëgju kur gjë, ka qenë qetësia absolute kur na kanë ra ato goditje kur kanë ndodhur. Po. Edhe tash Safet në atë moment, për shembull, Safeti ka qenë në atë moment ka qenë Safeti ulën po, ku? Ju do gjatë në vëzhgim këtu? Po. Ku këtu? Po. Këtu ka qenë gjyp për Safetin. Po, po. Edhe ka qenë këto këshyra atje poshtë në atë pjesën ku supozoshim se janë serbët. Po, do më thonë në postën që po shi të poshtë, po serbët, po. E ta është moment, do se sa se kam më herë të fillun granatimet. Dhe në kanë gjujtë, në atë moment në kanë rohë 9 copë. Granata. Granata për raketa. Do këtë të raketa, të kaqësh. Edhe, do më thonë, po kanë pa pritur e pa po po domethënë ka qenë një heshtje absolute edhe në moment domethënë ku ka ra ka qenë qetësi absolute se ju gjithpo, si duket keni lëvizur në heshtje që të afroni forcave armike sa më afër pa u vërejtur. Kemi qenë jashtëzakonisht mirë përgatitur edhe kemi ditë edhe me lëviz se si lëvizet domethënë ku shkon sulm. Nuk ka pas asnjë zonë gjatë gjithë kohës. Jemi marrur një domethënë kemi komunikuar vetëm. Po edhe tash Safeti domethënë Safet Peci domethënë ul si ishte momenti, mund të kujtë? Momentin kur ka në ra granatët, unë isha të dhështë që të maherë në dikun një 30 metra në brapa, kam po? Mesis njësis tonë, po? Mes togët, po? Edhe ka arë një ushtar, nuk e di se kush ka qenën, ka vrapun në drejtim, do më thonë në tonin, dhe ka thonë Ramiz vra Safeti. Po, dhe ju e keni... Në moment, unë si e kam të gju, jam qu, po? Edhe atje? Prej aty, që dhe sa ku marrën të Safeti, e kum pa.
Safetin në lisë. Këtu, këtë lisë. Këtë lisë ka qenë i lakuar. I lakuar, do më thonë. Ka qenë i dëmtumë në pjesë trupit. Pjesë, që ashtë. Vitale që kanë qenë për jetë, do më thonë, dhe e kam vrejtë që s'ka ma jetë. Nuk ka qenë... Po, pastaj keni... Pa shenja jetë. Pastaj keni tërheqë, si ka... Në momenti kër e kam pasë Safetin ashtu se është... Po, në gjendje, po. Jam dalë para i Jupit, e Jupi ka qenë dikon një 10 metra, 15... Po, mund të shkojmë, ku ka qenë Bajram e Jupi? E Jupi ka qenë... Lutem, po, s'ka problem. Shkojmë se kemi të bëjmë tash me dy dëshmorë që kanë ra të njëjtën në kohë. Me metër, ase po dikon këtu, po. U kam profita i Jupit. Po. Po, po. Po. Masa nëna po marr vetë. Po. Po marr deri këtu e kam pas afetin që s'ka shans me po. Me shfutu me ndihmë diçka. Edhe jam dal para Jupit. Po çfarë ke bë me Jupin? Jupi ka qenë i shtrit, domethën çantën që ka pas tesha, që ka pas gjërat personale që ka pas arum municionin në çantë. Gjithë ato pajisje. Ai kur e ka rrit, është kon i shtrit. Ka rrit edhe çanta e ka pas në kry. Po. Domthonjë se ka rrit e porta çanta ju kanë. I ka gre dhe ka ra, sikur ja stokti. Sikur ja stokti, sikur kushtrit me pushuka çe. Po, po, po. Në atë moment, mbasi që e pashë sa veti s'ka mundësi me ndihmu, më jam nalë edhe e kum kap sa fe Jupin. Po. Kum dosh me ndihmu. Ka marrë dhe paketën e ndihmës parë që i kemi pasën, e kam hapë dhe kam dosh një alif plakë që i kishtë në krye këto. Qëpar kishtë në plakë që? E kishtë një pjesë këto të hjekon, të me thonë balë ishtë balë, të qelën, po. Edhe ka pas një spira, si mi thonë, të druni, të po, që i kishtë... Lëvizur nga pjesë të... Po, dhe raketa që i kishtë në qalë, druni edhe një spira kishtë në këto. Edhe tash në atë moment, nuk doshta mi a hjek atë spirën, po veç tja... Edhe e lidhe? Po, në atë moment, kur doshta mi a që krytë për mi a mështjel fashën, mu lak dora, për fundi qafës ti nonën e majtë, nonën e djath ti, ona e djath e ti ka qenë, po. Kur e kam prejkë edhe në atë moment e kam ngritë pak ma lartë krytë edhe e kam këshirë qka ka. Edhe kam prejkë që edhe e ka nga ndryje. Pastaj, shumë e ronë. Pas e ke dhënë këtë ndihmë në parë Sevdia, po. Sevdia tha që ka orë ka qenë gjithmonë prezent këtu. Edhe ajo me qenë se kishim ne aty shumë plagosën. Ishte hera parë që në atë mënyrë, domethënë përveç dy të rënëve, të cilët në momentet po jepnin shpirt, po. Ishin edhe sa të plagosën Bajram? 6. Kush ishin ata? Ekrem Guda, ndorën e djathtë. Ekremi, ja kjo është Ekrem Guda, i cili është plagosur atë ditë. Ka qenë Bekim Krasniqi. 2. Po, me Depodaliçi Shala. Me Dishala. Pa kra. Ka pas krahën e Ramadan Bytyçi, Bëgoll Osmani. Mila Bazi, po. Do më thonë 6 të plagosur dhe 2 të rënë dëshmorë. Safet Peci Boletini dhe Ejup Kosumi. Do thotë Ejup Kosumi ka dhënë shpirt këtu, te ky vendi ku e përshkruajtëm. Pastaj Sevdia është marrë me ta, është a ka dhënë ndihmën, ndihmë Sevdia edhe Safet Pecit pastaj. Sevdia thashi. Ka përfunduar domethënë në atë moment. Lëvizim prapë tek lisja atje. Asë Jupi s'ka pas mundësi me i po, po, po domethënë me mundu po, me bë. Safeti, për Safetin s'ka pasën më mundësi kur gjën. Po, po. Safetit jam afruane. Pe atje pastaj? E kum vërejtëm që Jupi edhe Jupi është në gjendje të rëndë dhe nuk mundet më me po, pastaj domethënë këtu e keni marrë. Si e keni bërë tërheqjen e kufomës Safet Peci Boletini? Në momentin që u bë zhurmë po. Pas Ramiz 2 komandantë edhe të edhe u bo zhurmë edhe në hetu në shqitë që jemi në këto. Po, po. Dhe në atë moment nuk e kam, edhe kam fillu me gjujtë. Po, pastaj? Ju... Po, në atë moment të... Nuk di, s'kem pas friga s'kur gjanë. Në të ashtë në vështë të marrë Safetin. Po, edhe kënim... Edhe kam marrë në këtu, kom hitë në lisë. Po. Me dorën e majtë e këm kapë Safetin. Safetin ka qenë i shtu i këtu mes dy... Dy degve. Mes dy degve ka qenë... Po edhe jam mundu me krejt forësën që kam pasën. E kom nxjerr prej aty në dy degve. Ja këtu. Edhe nuk e di se kush ka qenë këtu, jam mundu mi ia dhon me mbajtje, Safeti ka qenë jashtëzakonisht i gjatë edhe në krahasim me neve ka qenë. I zhvilluam, po. Po. Edhe shkon shumë vështirë me mbajt. Po. Në ndihmën e dikujt që ka qenë këtu afër, ja kom dhënë dhe kom kapur rrytin. Dhe pastaj si u zhvillua ngjarjet pas Ramiz tyre, tërheqja, bajtja, si ka ndodhur kjo? Në momente e kanë marrë Safetin disa bashkë kemi kapë dhe kemi larguar prej këtu. Po. Edhe tash ka qenë këtu disa shënime të Safetit, ka qenë radiolidhja që e ka pasën, dhe në atë momentu në e ku marrë radiolidhin, ka pasë edhe armë atëm, ka pasë
fredha mortaja dorë, dhe më thonë që kemi pas në ushtarë, kanë bejtë shumë këtu. Dhe dhe filloj me u kallë këtu mali. Po. Në atë moment kemi tentu diçka me shumë, po s'ka pas shansë, kemi mundu sa më tërë me mbledhë armatimin edhe... Po. Kemi thirën dhim, dhe më thonë ushtarë tonë që kanë qenën. Tani, Bajram, atë kujtohet edhe ty, Ramiz edhe Ekrem, a ju kujtohet edhe ushtarë tjetë që nuk u plagosën, por cilët ka dhënë ndihmë të plagosurve edhe kufoma. Që... Si ka qenë? Kush kanë qenë? Ajta, mund të shpimi? Shama këtë grupi këto. Po. Pe që ty në të lagosh, me unë jem kohën aty dikun në 15 metrë për e kuat. Po, ja, këtu poshtë, apo? Ati poshtë? Po, këtu, aty ka e ke drejtuen kamerën. E, ju këmi dhonë dim, një njerë, kush jemi kohën pa plavë. Po. Jemi përcendrua dhe jemi kemi bon marvesh në shumë shpetë, 2-3 vetë. Ta marrin. Si e bajtë atë kufom, domethënë kufomën e Safetit edhe a keni pas kem pasën jo kem pasën shator apo a keni pas diçka druna? Po. Kemi shtyrë ata. Po. Ashtu. Edhe kemi lidh me rrypa që me bar, po ka qenë terren jashtëzakonisht. Edhe ka keni lëviz pastaj? Këtë drejtim. Ka kemi ardh, ka kemi ardh domethënë këtë drejtim kem vazhdu deri diku gjithë rrugës, po pastaj këtë drejtim. Për në drejtim të antenës, ku ka qenë logistika. Po, qëllimi është këtë të rjekëm të gjithë shokë tonë. Po? Në moment, dikun ka gjysa rrugës dhe kanë orë dhe disa ushtarë tjerë që nga kanë dimu. Mua, po, pra. Në të moment, unë kam qenë gjithë mund këtu, kam vazhdu deri pak manaton, po jam këtu prap këtu, nuk kam dosh me u të rjekë për këti vendi. Aha, po. E kom thirë edhe komandantin e njësisë, do më dhe fazë liberishën, po, e kom kërku në dim. I ke tregu se si ka... Po, kështë në gjarin, e kom tregu që ka ndo dhe i kom kërku në dim, që të naqojnë gjitha ushtarë se na u pakum shumë, po. Veç për transport, dy shove tonë na u hjekën dhe të ushtarë. Edhe a erë dikush në dim të ju? Jo. Nuk ka mujnë se në atë kohë, atë ditë, ke parasysh, du të ke parasysh në atë kohë, më 31 maj, luftime zhvilloshin gjithë këtë zonë, në këtë zonë, në Gorozhup, por edhe në Pogaj. Në fshatin Pogaj, më 31 maj, kanë ra 5 dëshmorë të njësis TF3, të rushdisë Saramatit, që aje qurë brigata në 128, nuk ka ku gjohë keqe në atë, bijen dëshmorë, do më thonë, 5 dëshmorë, Sali Saramati, Gani Saramati, Selver Maçkaj, Beron Gashi, edhe Shpend Berisha, komandanti kompaninë së parë, në Pogaj, më datën 31 maj, do më thonë, bijen dëshmor 5 edhe 2 këtu 7 dëshmor, një barasysh. Por ne po flasim për këtë, vetë disha me artikulu, do më thonë, se qka ka ndohë dhe ditë me 31 maj, por ne po flasim për nxarën e 31 maj këtu. Po, luftime që kanë qenë ushtarë të gjithë... Po, janë kanë shpërnarë, pra ndaj ndima... Ne s'kem pas rezervë ushtarë që të nazë vendësoj. Po. Sikur në shtri tjera, po flasin nga përvoja që kemi pasën, kemi shku 3 ditë kemi nejtë në front, bas 3 ditë ka ardhë zëvendësimi edhe imi tërje kemi pushu, nisë kemi pasë. Po, e tërjeqen pas taj përfundim ishte bëndë, mirë e bëndë? Po, e bëndë deri në të antenë, të më të logistika. Atje, pas taj e dorëzumë të... E dorëzumë të shtabi, të më thonë, që komanda që ishke të e fiton edhe... Si u vendosë... Se kushka që nuk e di aty... Në të do të cejë këve që e nëse bëndëry. Po, jë? Atë e shumë e rëndësish me kja, si gjitha, si dy kufomat, Safetit, edhe të jupit, për gjithë plagasnit, i kemi tërhjek me sukses. Qekor? Asë njau, dhe me dojë, kemi dhonë dimin e parë, edhe i kemi tërhjek, kemi organizu, edhe janë tërhjek me sukses. Duhet të theksohet edhe kjo se në njësin të uaj, ka qenë një femër, ajo quët Sefdije Thaci, e cila vërtet ka dhonë një ndimes të madhe, jo vetë me datën 31 maj, por edhe nga fillimi, nga 26 maj, deri më 31 dhe tu tje deri në fund të luftës. Këtë më kanë thonë shumë bashkëluftëtarë, do më thonë të saj. Ashtu, ne, po. Edhe o është të rejnë gjallë, më kanë folë, bile, Farina Zifi në librin e ti, do më thonë që përshkru në ditarë, përshkru në, do më thonë, të gjitha momentet kryesore, në mes tjera, edhe për rolin e Sefdije Thaçit, Fatime Ademajt, gjithë njësisë vajzave që kanë qenë në
në Hagjele Berisha, përmendin se janë edhe në shënimet e... Në shënimet e... Po, po, që duke, po, unë e i dise nga, i kom, nga shënimet që i ka shtabi i TF2-shit, pra te. Ashtu. Për është desha me artikulu këta. Jo, jo, s'ke pas, ashtu pak. Se vdia tha që i ka qenë, në më thonë, me juve. Po, se vdia ka qenë gjithmonë me neve. Dhe pas ta e bon të reqen, po, dhe atje. Varrimi si ku bon, ku bon? Varrimi u bon krum. Me datën 1 qershor. 1 qershor, po, të nesërmën. A murë pjesë dikush pe juve apo... Ka qenë, po, ushtarë cilët kanë qenë të plagosën, Milaj Mabazi, Ekrem Guda, dhe nuk di tjetër kush kanë qenë atje për shërim, dhe më thëmë për në spitalin Norvegjezës që kanë qenë në krum. Në krum, po. Po, edhe nuk di tjetër kush ka qenë. Po, po, nuk më kujtë. Po, ka qenë, dhe më thëmë, momentet luftë, ngjarje dramatike në front, kështu që... Nështë edhe nuk një pas mundësimi e shkumi dhe ndërimin e fundit mja bo? Dëshira u kohë e mona, po nuk mundësit nuk e nuk kohë. Nuk e tila, që ashtu. Kem kërku nga dikush që me shku, se se kem dit nga merë pjesë e krejme, apo dikush merë pjesë për njësisë të unë, gjatë vërrinë. Po, kem kërku prej Fazli Berishës, që shkojë dikush njësisë të marim pjesë në vërrinë. Po. Luge për shkak të rrethonave që ishin, që zhvillimeve që ishin këtu. Nuk ishte mundësi se pas datës 31 maj, domethënë në 1 qershor. Domethënë ra Safet Peci dhe tani dikush e ka marrë prej jush drejtimin e njësisë. Si ishte zëvendës i Safetit gjatë ushtrimeve, gjatë prej domethënë gjatë kur ja filluam luftimeve, kam qenë sa zëvendës i Safetit. Komandant, zëvendës komandant, dhe më thonë. Dhe pastaj? Në rastin kur është, dhe më thonë, atë ditë që vra Safeti, jemi mobilizu të gjithë, dhe më thonë, të ata që kemi qenë, që kemi të taftë për luftë, jemi mbledhur, edhe je kemi diskutu, që ka ma tutje... Edhe përfundimisht ka, dhe më thonë, është marrë vendim që ju të jeni komandanti njësisë. Po, kam kërku që të bëhet edhe... Po. Zgjedhja komandant, po. Sigurisht. Edhe jeni zgjedhur po. Komandant, domethënë. Po, kam thonë kështu fjalë për fjalë, unë kam qenë zëvendës i Safetit, po Safeti nuk është më këtu. Gjona fillojnë, domethënë prej fillimit ju keni drejt me propozuese, kush mund t'ia marrin mendja që po. Mundet më të dhësh një sin ton. Gjithë janë kon nuna nin, domethënë që unë ta vazhdoj. Ta vazhdoj dhe ju nga data 1 qershor faktikisht keni qenë komandanti njësisë Diverzanto Vëzhguese. Nga data 1 qershor deri më 9 qershor. Kur përfundimisht kanë përfundu luftimet me marrëveshje me nënshkrimin e marrëveshjes tekniko-ushtarake mes NATO-s dhe forcave serbe në Kumanov, faktikisht nuk ka pas, domethënë deri atku ka pas luftime, mos ai ka pas sporadike deri me datën 13-14 qershor kur e tham po, që jeni futur në zonë. Ku keni luftuar ju? Ku keni qenë tash nga kjo? Domethënë në pas atij rasti, po. Kam marrë urdhën prej komandantit pas Leqerishës. Po. Ne në vërtet e kemi lutur pas Leqerishës që atë natë mos futemi më në luftë. Ishim, po, me 31-in, po, jo. Lodhëm fizikisht, psikikisht, patëm humbjet në dhaja dhe këm kërku për fazlis që një natë pushojmë. Mm-hmm. Me lejnë e fazlis kem pushuat natë, po me kosh që të nesëm në ora 4 me unis, me shku me indimu një kompanije tjetër, që të ka qenë kompanije e dyte arsime minit. Arsime minit, po. Te kompanije. Po, tani kur jemi tek një qeshori, për nga data 26 maj, deri me datën 31 maj, do thot në zonë, në këtë zonë luftimesh që e përshkruam më herët, domethënë atje poshtë ku ishim me Ekrem Gudën edhe ju që folët, praktikisht kanë luftuar 3 kompani të TF2-shit, kompania parë 2 dhe 3 që thamë, edhe njësia Diverzanto Vëzhguese e Safet Peci dhe njësi tjera kundër ajrore, gjithë ato që kanë qenë varse, domethënë njësia dëminimit nuk duhet ta harrojmë, në krimin e Biberishit, në cilin ka bërë pjesë edhe Fari Nazifi edhe 15 ushtara sa kanë qenë, edhe me datën 1 qershor, me urdhët të shtabit të operacionit që gjeta, me Selin Caon, ka ardhë dhe një kompani prej drejtimi taktik nëmër 2, prej njësive të Bilal Syllës, të cilët kishin ardhur një ditë më herët, me datën 31 maj, nga qendra servitore e Fekenit. Sigurisht kanë qenë edhe të huaj, edhe vjen kompania e 4 bjerdo, 3 kompanin të të dyshit, edhe kompanin vjen në përforcim në krye me komandon në gjatë Kelmendin. Vjen këtu dhe nga data 1 qershor, deri në përfundim të luftës, kemi 4 kompanin të komsoris, njësin Diverzanto Vëzhguese, të Gjenios dhe njësi tjera të varse që ishe. Faktisht,
artilleria ka qenë lart, ajo nuk diskutohet, artilleria gjithmonë ka granatuar, domethënë dhe ndërsa komsoria ju kanë lëvizur në drejtim të pozicionit forcave armike. Tani ju prej datës 1 qershor deri në përfundim të luftës keni qenë bashkë me njësinë me kompaninë e Emin. Arsim Emini. Kompania e treta sigurisht ka qenë, ha? Duket e tretë. Kompania e tretë TF2. Jo, kompania e tretë ka qenë Enver Logoderi, po është e Ekrem Veselit përsëri, se Ekrem Veseli me 31 maj plagozet del nga via luftimeve dhe emrohet. Po. Duhet të jetë njëjtasi se afrim. Unë e di që afrim Arsim Emini është komandant e zavendëson Ekrem Veselin, ndërsa Isa Demin Agim Meha. Për këtë jam shumë i sigurt se janë shënimet, por s'ka kufar problemi, dhe pas ta ju kini vazhdu luftimet atje. Po, ju kemi shku në dimati, po ka pas luftime hala. Luftime jo si në tati... Ka pas deri më 31 maj, por ka pas... Ka pasën matë të ullë, të do me thonë me intensitet matë të ullë. Ka pas gjuhëtje non-stop, më thonë, në televizis ka pas. Qa ashtu, do me thonë tani... Televizit në teren, do me thonë, fitu vitim terenit apo diska tjetër s'ka pas, më në prej që asaj kohë. Ashtu. Nga të pozicionit që kemi... Nga të pozicionit, tani në përfundim të luftës, do të në 13-14, dhe nisëm e 13-14 që në diposht, dhe tash po e përfundojmë me përsëri, po vim të 13-14 që. Do me thonë, si me, kur merë një urdër ju që të lëvizni, që të futeni mrenda në lagjet e para, në binaj për cilën folëm ma e që në fillim. Do më datën 13-14 ka qenë lëvizit e para, pas heqës së minave, do më, pas të lirimit. Njëra se të pas marveshje, sa e të jonë. Jo, me 9 qëshor ka qenë marveshja, me 10... Në vetë në ka konfirmu, neve që... Po, konfirmu... Me 9, do më thonë, s'kem pas lëftimi. S'ka pas, po. Ndërsa me datën 13-14, me urdër të shtabit të operacionit Shigjeta, të gjitha njësit, e operacionin Shigjeta, të detimit taktik nr. 1, 2 dhe 3 kanë lëvizur në drejtimet e tyre. Jo në drejtimet e tyre, në drejtimet e tyre. Drejtimi taktik nr. 2 i majës pashtikut ka lëviz në Kushnin, atje në Rugov. I drejtimi taktik nr. 1 në Kushnin edhe në Gërçin, që thire taj fshatje, në është një fshat, do më thonë, i Hasit, ndërsa ju keni lëvizur në drejtim të lagjeve Gorozhupit në Binaj, ku jeni vendosur, do më thonë, që në fillim e përshkrujtëm. Si keni lëvizur, do më thonë? A keni lëvizur bashkë me njësit tjera, me njësit... Po, kemi shenë, do më thonë, njësit e jonë ka lëvizur para, sa e di jone. Ko kemi hi në shatë, do më thonë, në shtëpit e para. Atje, në shtëpit e para, ja atje poshtë, ku e përshkujtëm ma herë, do më thonë. Po, edhe? Po, vijemi vendosë aty, do më thonë, mas... Në për shtëpit. Po, që e përshkujtë ma herë, edhe e kiti bartë të municionin. Po, kemë mazë e jemi vendosë, aty ka fillu të na bartëja e... Me qëka kini është bartë municionin e... Bartë të kërëkot me gomarë, me kuaj... Që ashtu ka qenë, po. Lëvizja dhe me traktora, saksisht nuk e di se sa ka në ardhën, po shumë pak. Pjesa dërmuse, dhe me thonë, është bartë me traktora, me kuaj dhe me gomarë. Të më thonë, ata kanë bëhë gjithmonë në fshatrave këtu për rratë që janë të kishaj, pogaj, të moriq. Këtë, pasi i kini barë dëmonë municionin, armatimin poshtë dhe i një përçëndruë dëmonë në lagjën binet për cilën folëm ma hejet në filim, faktikisht ju kini nejtë 3 dita apo sa kanë jetë aty dhe pas taj me datën, po me 16 dhe 17 kini lëvizë për gjonë. 17 sa e di unë kemi lëvizë për gjonë. Po? Do më thonë, deri me 19-in kemë qenë aty, pastaj... Keni lëvizur se cili në për zonat e juja operative ku prega keni arë. Për shemë, dhe kremë, ju keni lëvizur? Operative të Karadaku, të konkretisht në... Te komandanti ka qenë në ky... Ameti Sufi. Ndërsa ju, Bajram? Une... Në zonë në operative të Gjermanisë. A, ju i rikëthy? Ja, une... Nuk e kom vazhdu, mas të ikun... Mas një muajt jem këtu i prapë në Gjermani. Po, nëse ju keni shkuet, do më thonë, në fshatë në vendinjën tuj. Po, në shtimje. Në shtimje ke shkuet. A, në shtimje është zona operative e nërodimjes. Po, jem lajmru në ferizë. Po, jem lajmru, po, jetë demobilizu me një fjallë edhe ke vazhdoj. Ju, nërsa ju e krem... Qëtashtu edhe one, do më thonë, në kam marrë një shkres, do më thonë, mobilizim me shkrem, demobilizim nga zona operative e Karadaku, në Gjilan, edhe me 4 korek jam këtu për... Për Gjermani. Ju e keni kryer misionin e juaj me përfundimin e luftës
Unë mua nuk më mbetet çdo tjetër veçëm se ti. Çashtu, ju falenderoj shumë, shumë për kohën që keni përzgjedhur në këtë kohë pushimesh, në këto të ditë nxehtë, por ja ka vlet. Për dëshmorët kur nuk është mjaft me nderue, me fol për ta, me shkryt për historinë e tyre, për historinë e juaj, për gjithësi, nga se ju keni qenë bashkë me ta. Po kjo është shumë e rëndësishme dhe ju falenderoj të treve për mundin dhe për kontributin që e dhatë në këtë ditë. Faleminderit edhe për juve. Ju falenderoj pa mas, sinqerisht ju them.